ose Italia me Berlusconin. Sa ti ke të mbrojtu biznesin, në kënë vënd demokratik, do në pasha, se Italia ka një kris, po atje unë druqë, së ndruqë e veria, shteti e shtetë. Po, problemi është të këtu të kishë një loj biznesi, edhe si e më në qeveri edhe në opozit. Unë shpesoj që të vinë biznesmen nga diaspora, nga Europa, nga... Sëpse këto biznesmen që këtu, këtu e në politikë, se nuk investoni ju? Të se në biznesmen, janë sekser të ministrave. Se nuk investoni ju? Po thrisni biznesmen të tjerë? Po bëj, kam 5 vite që bëj. Dhe po thrasë të tjerë. Do me thënë, s'pas ke vetëm në Itali, zotin doca, e nëzore tani që keni një biznes tjetër këtu. Po, jo këtu? Po. Jo këtu, s'kam biznes. E pra, pëse s'investoni dhe këtu në Shqipëri, them? Po investoj, thash. Në politik? Absolutisht. Po si biznes, si biznesmen? Investimit mje kanë qenë për komunitetis, kanë qenë për politikin. Absolutisht, nuk s'kam hajgjur një 5 lekësh për këto politikajnë. Politikej, u thamë. Politikej. Okej. Jemi në fund, nuk e di nëse ke një mesazh së fundi, Dajana do të pyesë për diçka tjetër, ne të kemi ngacmuar boll, po ta morëm lejen. Tash ne të kemi ngacmuar shumë. Jo, jo, po do ishte shumë mirë se ne duam prodhim lajm, a kuptoj, kjo është shumë e rëndësishme, duam të dimë të reja. Ndërkohë, jo, unë isha kurioze, nuk kisha të prodhimi lajmit, po isha vërtet kurioze sepse i kisha parë gjithmonë nëpërmjet ekranit, edhe do doja të dija nëse ishte ashtu siç ishte në ekran, babaxhan, njëri ju treguat shumë inteligjencë, shumë maturi, ishit shumë të dashur për ne sepse ruaj të drejtë në fund qetësinë, duke u përgjigjur një nga një. Keni ndonjë mesazh për popullin që të ndjek në këtë moment se emisioni ndiqet goxha? Po, patjetër se kishte një mesazh sepse ju e dini se kota fundit duhet të mbajnë politikan me zart. Dhe mesazhi është? Që ishte shpallë në Po vërtet, çfarë ndodhi me këtë arrestimin? Ai vërtet ishte ky arrestimi? Jo, mesazhi është. Po pse doli nëpër gazeta nëpër lajm? Ishte një abuzim dikush që ka shfrytzuar një kainat që kanë një problem me ju politike, sepse po të kishte nëse 1% vërtet, ky zotëri mund ta bënte denoncimin në Itali ku funksionon drejtësia dhe ligji. E kuptoj. Dhe trufa dënohet në ashpër në Itali. Mashtrimi, trufa dënohet ashpër në Itali. Ka zgjedhë ta bëjnë në Shqipëri sepse ka qenë një mbështetje nga politika e Telers. Disa njerëz individ që un jam kundështar i ashpër sepse nuk meriton Lezhë të ketë ato lloj politikanës, ato lloj hajdudesh që drejtojnë sot Lezhën. Dhe Lezhën dhe Shqipërinë, sepse se kësa të atyre janë. Po, është pjesë Lezhë, është pjesë e Shqipërisë në marë. Dhe është shfrytzuar kjo zotëria, kjo është një person, bile e kanë ullë një 10 vjetë, kjo nuk është 64 vjeqë, është 74 vjeqë, me të meta mendore, tani ka problemet e veta, dhe familja e ka shkarkuar dhe nga administrimi, sepse nuk është në gjenit administrimi. Këto me të meta mendore ta bëjnë gjëmë, zotin, do sa e të tjesh i sigur. E kuptoj, pra është diçka që ka ndodhur në një flagrante, po themi është përdorur... është përdorur nga politika për të prishur imazhin juve dhe për të... Jemi në fund dhe mesajin të ndërprem, po do të na i thuash. Do të mbyllim me mesajin të uaj. Unë do ju kërkoj qytetarë shqiptarë, sepse kanë ngelur, u kanë ngelora akoma në 90-ën, kur dolim nga diktatura. Sot, përsërini, kemi të njëtën qeveri të 90-ës, po të marrësh, sepse jenë o njipat, o ato. Dhe qeveria është gjithmonë, sot është njërë qeverit e para komuniste, mas 90-ës. Të zgjohen nga gjumi, sepse këto nuk po bëjnë asgjë për ju. Të zgjohen nga gjumi dhe të shofin familjet e tyre, jo të bëjnë tifozlek politikës, jo të i bëjnë kashilek dhe jo të jetë servilat të tyre, por të japin një mesaj të qartë se këto duhet largohen një ditë e më parë. Kjo është mesazhi i Eduard Ndodzaj sot në ditë e re. Ne falenderojmë që e patëm të ftuar këtu, ndërkohë që mos harroni Instagramet tona Besmir Metani dhe Dajana Visposht Shabani. Ne do të shihemi sërish nesër, kemi të tjerë të ftuar, të tjera tema në orën 8 të mëngjesit. Një ditë sa më të mbar. Faleminderit zotë Eduard. Faleminderit.